besimin të përndiam ka lindur që në basë aratisjes, kur nuk u vrava, se kur zbritën poshtë malit, atjerë shqita dhe jeta më mbanë një shkure. Kur kushrinë për më të rrisin, pot ka kuje, kuje, unë nuk për i digjoja, unë ishen në endër, isha në vdekje. Ata i odhën një gur poshtë, gur i shkovin në mnerë, kështu që jeta ime ishte një shkure, dhe atje pash veten, mua zoti më do, dhe duhet besha diçka për njerëzimin, për ato që unë kam mundësi.